kërëvejnëse, editorin e diskutimit, po ashtu edhe interesant akoma për shumë ekspert, sidomos kësaj fushë. Si një punë shumë interesante që duhet bërë në ndarmën, dhe posaçërisht ju falenderoj që it analyzes discrepancies and problems that exist in edhe pse Kosova oficialisht nuk ka asnjë shenjë, nuk ka asnjë copë letër që shqitet se këto dy shtete, sidomos kjo e fundit Guinea Bissau, kanë tërhequr njohjen. Ju them se njohja e Guinea Bissau nuk është tërhequr. Ka qenë në vizitë kryeministri i këtij shteti në Beograd dhe mbas insistimit shumë të madh të diplomacisë të Serbisë, ai ka thënë se nuk din që ka pas një njohje Kosova, nuk din se ka njohur Kosova. Kosova është njohur në vitin 2010 dhe si e tillë është njohur me një njohje verbale nga presidenti që tani nuk jeton më. Por dje diplomacia e jonë bashkë me miqtan e kam vizitu presidentin e Gvineis dhe Gvinea ka konfirmu se brenda 2 javë do të dërgon një kërkesë gjërësisht në thirrje për lidhjen e marrëdhënieve diplomatike. Një pjesë analizave të bëra do të shpallosen sot në këtë forum 2015. Në fillim të vitit 2018, të gjitha këto analiza të bëra nga 10 autorë shumë vendeve europiane do të publikohen në edicion të veçantë, që jemi të sigurt do të mirëpritet nga diplomat, shkollar, nga shoqëria civile, media dhe student, jo vetëm nga Kosova, por edhe më gjerë. Sot në panel do të kemi kënaqësinë të dëgjojmë disa nga këta autorë që në rend të parë i prezantojnë pikpamjet apo të më mirë studimet, analizat e tyre lidhur me mësimet të cilët duhet të nxjerrë politikanët dhe diplomatët kosovar nga puna që e kanë bërë deri më sot. Dhe e dyta është se sot do t'i shpalosim situatat specifike që vendet e ndryshme europiane i marrin kërshi njohjes së pavarësisë të Kosovës. Jo rastësisht autorët vinë nga vende të cilët e kanë njohur Kosovën dhe vazhdojnë të jenë fuqishëm në përkrahje të pavarësisë së saj. Po ashtu, ata vinë edhe nga vende të cilët e kanë njohur Kosovën, por e kanë humbur pak a shumë entuziazmin për përkrahjen e Kosovës në çdo rast dhe a priori, apo më mirë të them pa kushte. Dhe në grupin e tretë janë autorët që vinë nga 5 vendet europiane që nuk e kanë njohur pavarësinë e vendit. We started this project recognizing a serious deficiency in the analysis of foreign policy in the Balkans and especially foreign policy with regards to Kosovo. And this deficiency, I think, is that we tend to have monolithic understandings or monolithic readings of the question of status of Kosovo. The analysis is always about who is recognizing and who is not recognizing. Recognizers versus non-recognizers, good guys versus bad guys. And that has implications also for policy, because Kosovo tends to consider the support of recognizers as a given, and also to focus its main energy and resources on non-recognizers. So we wanted to see whether this is actually
an interesting and useful for Kosovo diplomacy distinction when it comes to analysis of foreign policy issues in Kosovo. We actually found out when we started examining the issue that it is much more interesting to identify in a more nuanced way rather 4 different groups of analysis, 4 different groups of countries. And this is the way we structured the project, and this way we analyzed our different cases. What do I mean by that? I mean, it's a sui generis case internationally, and it will attract full recognition. I think it's important to realise that there are now essentially 4 different types of country that haven't yet recognised Kosovo. The first, and perhaps the most obvious, are those countries which have their concerns about secessionist movements. So, for example, I think of the cases that we looked at, the 2 obvious ones would be particularly Spain and Cyprus. The countries that have taken the strongest position have engaged the least with Kosovo. And I think, one can say, look, not all countries that have concerns about secession have resisted recognising Kosovo. Canada was a very good example of a country that very early on said, look, the way we're going to make the clearest statement that Kosovo has nothing to do with other cases is by recognising it.